Mbi peshat dhe obeziteti. Përse kjo epidemi? Tash po flasim për obezitetin. Dhe largimin e fast-foodeve nga ambientet e shkollave, pasi sipas ekspertëve, këto janë dy shkaqet kryesore që sjellin obezitetin tek fëmijët. Ka ardhur koha të kujdesemi për shëndetin ton. Shumë njerëz të famshëm, të cilët janë frymëzim për publikun e gjerë, na zgjodhën pikërisht ne, profesionistët e kompanisë më të madhe ushqimore, Fit Food. Nisur si një biznes i vogël që furnizonte klientët e palestrave, sot është cateringu i shëndetshëm më i madh në kryeqytet. Profesionistët e kompanisë më të madhe ushqimore, Fit Food, kujdesen maksimalisht për të nxjerrë menut plota me kaloritë e duhura, vitamina dhe kriprat minerale. Çdo ushqim është i cilësisë më të mirë në treg, gatuar me krip roz nga Himalajet dhe sa më pak vajra vegetale. Fit Food ofron një larmishmëri menush sipas preferencave dhe nevojave të kujdo. Dieta dobësimi ose dieta shtimi peshe, fitness, business lunch, menu vegetariane, vegane, ketogjenike e të tjerë. Vaktet e shëndetshme të prodhuara me kujdes do të vinë orare tek ju fal flotës të shpërndarjes Fit Food. Që ju të bëni një jetë të ekuilibruar dhe të shëndetshme, ju vjen në ndihmë stafi ynë i drejtuar nga profesionistë, jo vetëm në kulinari, por edhe në shëndetësi dhe fitness. Matina Çobo, mjekë dhe specialiste e nutricionit, si dhe Klaton Kumaraku, personal trainer në fitness, drejtojnë me përpikmëri kërkesat e klientëve në kompaninë e tyre Fit Food.